Atje po flejshin shumë qytet. As pula s'kam, as sen, dal forë, veç vete. Banesa si xhehnemo. Këtu unë shumë pula, edhe mos me pas pula, pula të kojshive ishe, na jo ja merr, na kojshit nuk i thujmë pse ma morë. Fshati e mon qytetin. Mos me kona fshatat qytetet ngordhin. E që kjo lopë ma ka bon femën, që tash jam gëzua disa. Ja kum qitë qëta se u tuta po merr. E që kjo veç femën u thefte. Dhjetor i kum shit, i kum shit një 10 bika, se kum pas 3-4 lopë, a 20 bika. I mojsh atë. Gjoni këshyri tash, se jam penzi zisës, edhe tokën e punoj me dy traktora. Këtu me kojshi mirë, jepse as ju shkoj, as të më vinë. I rahat, me vëllau me kojshi duhet me qu mirë. Po tash ka hi xhelozia. Pse Maliqi po punon, mas gjallë është 9 vjetë me dy traktora, e kanë xhelozi. Me mujtë edhe kesh bojë. Jemi fshatin Mollopolc të komunës së Shtimes. Fshat shumë i mirë, por me banorë shumë të pakët. Është shumë e vështirë me e pa gjatë rrugës që po eci këtu me e pa ndonjë banor të këtij fshati. Afër meje po është edhe ky uji këtu që ne ma herët, po edhe paraardhësit tanë i kanë thonë Nereka. Po duket shumë një pjesë e veçantë edhe e pastër e këtij fshati, e gjatë kësaj rruge që ne po ecim po tentojmë me e gjetë një banor edhe me na tregu pse jo një histori të këtij fshati. Hajdeni bashkë me mua edhe ta gjejmë dikon. Jemi këtu në Mollopolc të komunës së Shtimes. Jemi bashkë me Bacën Maliq, edhe Baca Maliq sot ka vendosur me na tregu krej me na shpalos brenda fshatit, çka ka këtu, me çka po mirreni, sa shtëpi janë, edhe krejt jetën e këtij fshati. Baca Maliq, tregom pak qysh është jeta në këtë fshat, në Mollopolc. Valloj moj ti motra, gjithmonë kam thonë plesh përpara, fshati e mon qytetin. Edhe sot për vërtetoj, mos me kona fshatat qytetet ngordhin. S'kam kurgjo. Pse? E na hala moj me, se burrni s'ka. Unë e thira një unë i di telefon, nonë sa hoti dhe dhe di. Jo, tha hala s'jam çu, s'kum hongër bukë e sen. E ku me, jo, ma vonë hajde. E na këtu në katun 2 natë, 3 natë, 12 me orë, na thojmë bërëm, mirë se vjen. E në qytet ju. Në qytet po thus po ju presin ashtu qysh ju i pretnin Ja, ja, jo se atje po flejshin shumë qytet. Shlije, shumë pore, kanë pula, as pula s'kam, as sen, dal forë, veç vete. Edhe tani flejnë shumë. A ishe dalë me jetu ti najherë në qytet? Ja, unë e për veti ju. Kur nuk S'mund është me jetu jetën e qytetit? A nuk mund është me jetu jetën e qytetit? Kërë në Shtime, Po bi rreth derës një unë të shu njëri në aeroport, e pe thirë telefon e unë Zvicër. Po ishë shkosu. Tash rreth shpisë e edhe më me thirë. Ja dhe hem banis, ku jem banis Shtime? Tha për hajt koft, xhehnemi e ku ku për ty xhenetin e paske lënë shpi. Tha më banis, banesa si xhehnemo. Veç kush nuk e din. S'ki ka me livrit, mshelje. Si kur me konë në Zvicër, në Gjermani, qashtu. Mshelje, këtu unë shumë pula, edhe mos me pas pula, pula të kojshive ishe, na jo ja merr, na kojshit nuk i thujmë pse ma morë. E, ja morë një një shuat, që të kur si bon zonë kushit. Kallzam, kallzam baca Maliq me çka merresh këtu në fshat? Në katun, me çka merresh? Po e katuni këtu me bujqësi, me gjithë se bujqësia ka ra shumë. Bujqësinë e kam dëmtu, po shtetet pe dëmtojnë. Qyre këtu vjetet minjat janë. Pej këtu kujt krejt kanë met sakaq. Katër herë ku ma apliku ministrin e bujqësisë, ma kanë kthy negativ, negativ. Mas mami kanë gënjy. Unë e fermer edhe djali ka unë, s'kini drejt, s'ma kanë unë mas pari, po mas mami s'kam pas çka me rren, ka unë ti fermer, djali fermer s'ban. Jam shku në shqymë Prishtinë, apet negativ, që shumë kanë met mjetet këtu, krejt kanë met që shumë azi. A nuk keni një vend ku me siguru? Edhe me dëmjak një shtollë, dy tre punëtori kisha shtin punë aty, edhe mirë. Po, edhe bujqësinë nuk janë të një mund forca duhet. Me dallaverë, me të njëshëm. Të ata dhe henë në burtën e ministri bujqësisë plot. Po. Se unë të hongër shveti. E unë e s'kum dhe unë shvet, ku me qëtë. Asë një shpi nuk ka që se ka në djaljen e qik jashtë. Kjo nuk është e mirë për popullin, për popullin po gëzohen. E quva djali Gjermani, se me pas djalin këtu mirë, jo me met baba e nona vetë. Gjoni këshyri tash, se jam penzi zisës, edhe tokën e punoj me dy traktora. Këtu me kojshi mirë jepse as ju shkoj as të më vinë. I rahat, me vëllau me kojshi duhet me qu mirë. Po tash ka hi xhelozia. Pse Maliqi po punon, mas gjallë është 9 vjetë me dy traktora, e kanë xhelozi. Me mujtë edhe kesh bojnë. A ka njerëz ende në këtë katun? Po, ka njerëz, po është një fatkeqësi e madhe, hini në fund e kryt rreth 120 shtëpi jem se edhe në kodra atje nalt. Është pjesa tjetër e Mollopolcit, e në neve në thyrë rrash, e asë një shpi nuk ka që se ka në djaljen e qik jashtë. E, kjo nuk është e mirë për popullin, për popullin po gëzohen. E quva djali Gjermani, e quva në Suedi, e quva atje. Jenë çmend njerëzit mas interesit. Se me pas djalin këtu mirë, jo me met baba e nona vetë. Edhe tokat shterpa, tokat shterpa, Tash gardhe mo s'ka. Pse? S'ka lop. Qëtu unë e kam do lop, një kojshi qatje poshtë i ka do, një më të s'ka. Sa i ki ti? Unë e qëtash i kam gjashtë fëmijë. Gjashtë, a, a e kalon kohën me to, po a bën edhe diçka në pjesën tjetër të jetës, përveç se me bujqësi, me çka mirresh? Ja, unë gjoni këshyri tash, se jam penzi zisës, po edhe tokën e punoj me dy traktora. Kam një 58, një 42, me ta punoj her njonin, her njonin. Se djali unë punë i zanë, e unë e punoj edhe tokën, edhe gjonë, edhe odat i moj këtu në vinë musafir, tu një farë shahije i burrat mirë. Qysh kaloni këtu me kojshi? Vallaj, këtu me kojshi mirë, jepse as ju shkoj, as të më vinë. E pi jashtit, krejt vinë, pi tonë Kosovë, Shqipni, Maqedoni, vinë musafir. A me kojshi jem shumë mirë, as ju shkoj, as të më vinë, rahat jena. Po me kojshi, bashkë me kojshi, atë më shumë me E, ka, ka rrotlu, më atre ka rrotlu. Se me sheriat është, me vlla, me kojshi du të me qu mirë. Po tash ka hi gjelozia. Gjelozia. Pse Maliqin e dojnë krejte, pse Maliqi po punon, mas 69 vjetë me dy traktora, e kanë gjelozi. Me mujtë edhe kesh bojnë. Që për që shtalë kanë shpionu thica, po zoti, zoti në kanë dorë, shkon puna drejt, unë vish unë gjithkujt punoj. Ata vish e lonë vetin, e po shtërsojnë vetin, këta shë bojnë keq. Jo në katun tem, çdo katun, një katunar që i bën katunarit keq, e ul autoritetin vet, e hup vetin te zoti. A ti do këtë që krenar që po të bën keq ty, pa e hup vetin, në zotin i bën drejtit. Pasa Maliq, a ki leje të kerrit? Une i kam katër leje të kerrit. Një e kam të Kosovës, një e kam të Zvicrës, një e kam Belgjikës, një e kam të Francës. Edhe kur nalin policia, me një i thava polic se me polic e qoj shumë mirë. Edhe pa një shumë, bona i një shumë. Zdi sa polic Kosovë, në Republikë Kosovës janë, ma kanë marrë mu një javë ku marrë dhe sot jam jarona. Qëre, nuk është më ma marrë lejen me një herë ta, pse edhe tri kam. Qysh edhe tri e bon hajgare. Po policin se respektojnë. Na institucionin shtetënore se respektojnë, për shta jem salamadin Kosovë. As se respektojnë gjyqin, as prokurorin. Kum pas punë me një prokuror qëta, dhe Allahi më ka lënë lezet. Asht Allahi të rujt. Edhe gabim jemi na. Se shkova në Gjermani para 3 muaj dite, e po shkoj polici, thash një prokurorit, hajde me rrëm pyetje atje. Pse? Thash kryeministri na ka mësu. E tani kur shkova në Qabe, thash thuj apet prokurorit hajde në Qabe. Kur shku te prokurori, tha i ke thonë policisë që po. Thash për Qabe ku po qef me të pa prokuror se sen ma lezet nuk kishte me shku në Qabe. A, keshke. Pa i shkon djali mirë. Vallai si kim të këqi. Na shti unë e kush i korruptun. A i korruptun edhe gjallor po dolin. Po, kryesorja institucionet e shtetit edhe shtetin që nuk e ka bon men kur kush që do të bëhet shtet Kosova. U bën pa mundshë e mundshë. Se Zoti i vetmi është që e bën pa mundshëm të mundshëm. Edhe sot jemi në shtet, jemi të lirë, po pak jemi salamadi. Se ligjet si respektojnë, njëri tjetrin se respektojnë. A vozit hala, a del nëpër qytet? Kur Pa navigacion në Evropë, ku të dush qoj? Në Francë, në Gjermani, në Zvicër, në Holland, në Itali, ku të dush veç adresën më dhëmë, pi që tu ku të qoj. 69 vjeçar. 69 pa navigator. Jo navigator, jo navigator, jo për budall për pas, se, se s'dyn ka me shku navigatori të thot, po po të shtin ke gabim. E kom pa një herë një kamion në YouTube, shkoj me një Skype met me helikopter e ka një. Ama adresën në Amerikë që më ka në Evropë, qoj ku të dush, 69 vjeçar. Edhe me vozit hala? Edhe me kerr, kur doni ju çoj ku doni në Evropë. Veç shitni ju benzinin, naftin, kerrin ju, unë me grah ju çoj ku dush s'ju lypi pare hiç. Pas Maliq ti tha që i ki edhe tri leje. Të Zvicrës, të Francës edhe të Belgjikës. Po. Bashkë me edhe me këta të Kosovës. Po. A vozit hala, a del nëpër qytet? Vallahi qyre. A shkova një herë Maqedoni me një të pame, me do, dhe më thënë, a ka Maliq, ha? A i grah kerrin? Thash jo i grahi. Po, ama adresën në Amerikë që më ka në Evropë, qoj ku dush, pa navigator. Jo navigator, jo navigator, jo për budall për pas, se, se s'dyn ka me shku navigatori të thot, po po të shtin ke gabim. E kom pa një herë një kamion në YouTube, shkoj me një Skype met me helikopter e ka një. E navigatori po shtin gabim. A kjo që ta ka dhënë Zoti kur nuk shtin gabim. Ti po thu që veç emri i lajës duhet, edhe ti mundesh me shku pa navigacion kur Pa navigacion në Evropë, ku të dush qoj? Në Francë, në Gjermani, në Zvicër, në Holland, në Itali, ku të dush veç adresën më dhëmë, pi që tu ku të qoj. 69 vjeçar. 69, në gusht i bëjnë se hallki po tutën me kallzu të vërtetën, Po tash e unë po tham ma i vjetër jam, da kejt thënë ma i ri jam. Tash kena hina në 2025, në gusht i bën 69 vjet. Po, në gusht i bëjnë. 69 vjeçar, edhe me vozit hala, nuk kemi një, as kemi pa që me vozit deri dikun jashtë, na shanë mrena fshatit po, po jashtë dikun hala nuk kena një. Veç Zoti në kom dorë. Unë. Me krejt gjymtyrët e trupit 100% jam i bindun vetëm te Zoti. Për njerëz nuk di. Qaj që më respekton një herë, 10 herë respektoj. Qaj që s'më respekton, qafën e thej. Unë veç Zotit jam bind dhe Zoti më ka dhënë fuqinë, edhe punoj qoj dy traktura, 42 58 po. Ku janë këtu, punoj me ta shtallet, shtallet vetë e kum ndërtu me djalë, veç plloçi më ka qitë një shok. Këtu, me që djalin e kum ndreq vetë, veç plloçi më ka qitë një shok. Këtë vetë, edhe murator, edhe tana punët i kum bo, edhe i baj. Edhe me kerr, kur doni ju çoj ku doni në Evropë. Veç qitni ju benzinën, naftën, kerrin ju, unë me gra ju çoj ku dush s'ju lypi pare hiç. Edhe kam të njashtu çdo shtet me shku, na bojnë me hongër, me pi, me tanë, se krejt, mu më dojnë krejt populli. Këta të mitë kësaj derretit, edhe të mitë edhe të huj, ju fort po xhelozia nuk i lejon. Po mjerë ta, se kemi me dek, kemi me lonë këtu ndërtesa këtu, paret, traktora, do krejt kemi me lonë. Përgjegjësia e madhe unë te Zoti. Edhe këtu mungon islami për të kequ. E na këtu e kemi fushën në Rvadë. Fusha është e vogël, po, po në Rvadë e kemi. Ata në kodra s'e kanë në Rvadë. E që kjo lopë ma ka bon femën, që tash jam gëzu ma disa. Na kum qitë qëta se u tuta po merë, e që kjo veç femën në sefte. Dhjetor i kum shit, i kum shit një 10 bika, se kum pas 3-4 lopë, a 20 bika. I mojsh atë. Sa pe shohim traktorin me tabela Zvicrës. Po mendoj që prej Zvicrës po thonë Zvicrës, ky prodhim jugosllav, 58. Po këta kena pas kur na kom bash para 50 vjetë. Edhe motorit i gra. A, va, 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 ve shashtëisi. E shashtëisi? Oh, se ky është motor zotnio. Me farë guma ka, si të kerrit. A shkojna edhe pak e shohim edhe fermën që e ki ti, baca po, Maliq. Po, që traktorat thonë. Fermën po shohim këto dy traktorat bashkë me kerrin tonë. Po. Ju bashkë me djalin e, e punoni këtu në. Valla, djali më ndihmon ka një herë se ky është i angazhum, punon në një agjenci Zvicër, janë ndreq internetat në Zvicër prej Ferizaj. Mm -hmm. Edhe kur dalin do shqiptar, tham hej shqiptar, a shqiptar je, po në cilin vend je, jo në Ferizaj, qysh? Po po unë bon dallavere madhe, jo prej Ferizaj. Tha shqiptar ma bon, shimi një 50 franga se najherë të një kreje, pa një pa dita, a zviceran të ju, tha. Ja. E që këtu, dy traktora ata i po, ku i kam, këtu kam mashinë me mjellë, me mjellën ka, e, grunin, po kejtë kam met jashtë, shkoki që katër herë Ministria e Bujqësisë ma kanë kthy negativ. A e kam një kojshi që atje një pllomë tokë se ka, po ka pas një afshëm se fakultetin e Bujqësisë. Ja ka dhonë shtallën, viqa sen, a mu s'ma ka dhonë hiq. Edhe ku meshur që katër herë. Krejt mjetet i ki jashtë. Krejt mjetet i ki jashtë. I ki, i ki në rrugë kryesore, domethanë këtu përballë shpisë tane, që nuk të kanë ndihmu financiarisht me e bo një vend adekuat për to. Jo, s'ma kanë pranu, negativ më kanë dhonë. Që katër herë, katër herë, katër vjetë që ashtu. Po, pe shohim edhe fermën që e ki këtu brenda. Vëlla shumë, po dhjetor i kum shit, i kum shit një 10 bika, e tash tejt bëj, tejta bëj naj viç, tash që kjo lopë, se kum pas 3-4 lopë, a 20 bika, i mojsh atë, tash ma pak. E rejet, gjithmonë shkë që i thash nuk, po dhe lopë që ashtu. E që kjo lopë ma ka bon femën, që tash jam gëzu ma disa. Shumë mirë, po na vjen shumë mirë, baca Maliq. Ja kum qitë që se u tuta po merë. Se që kjo veç femën në sefte. I kam edhe da një në tani. Mhm, mhm. E vetë e kena marrë, ujë s'ploq më ka qitë një shok. Shumë mirë, shumë mirë, baca Maliq. Sa e në Fergusonin të Jugosllavisë. E më bëjsh njerë, a pi Zvicrë e ke pru, po, o kjo në Jugosllavisë. Hajde që kom përpara që të tablën këto. E këta dy traktorat janë të metë. Edhe një maqinë aty që për shembull e kam lugën kënej. E çoj me kiper, narkoj, shprozi, pa, pa fuqi punëtore, veç vetune. Po. Këto e kam këta Tha Pe shohim traktorin me tabela Zvicrës. Njerëzit po mendojnë që prej Zvicrës po thonë Zvicrës, ky prodhim jugosllav, 58. Po këta kena pas kur na kom bash para 50 vjetë, e unë e kum bon tash për çato. Edhe këtu e kena ndreq kulmin vetë kështu me djem, se mhm. s'po kam ku me la mjetet. Një qenë këtu e moj se s'moj tash për parë majsha, po te bërllogët klysh plot. E kum pas marrë para një 4 vjetë. A vllazën ti ti motrat i kanë my krejt me droma. E mirë kanë ku marrë të pe moj po, po. Baca Maliq, faleminderit shumë për krejta. Qëtë motor e kum pru, prej Zvicrës, po dy mekanika një unë ma vjedhën të faqillës së punë, i 68 e so. Se Adem Jasharit, veç rrota e parë është ma e madhe. Ai vitit 1968. Po dy mekanika njëni ma vjedhën s'di kush. Tash më ka mbet, se me këta ka shkojsha nëpër Kosovë. Dhe motorin të nej. Edhe motorit i gra. A, va, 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 ve shashtëisi. E shashtëris? Edhe unë shky motor që s'koksi, gjatë e tetës. Një zvicran më e hmm? pas marrë për tina. Që sa, që sa vozit motor, baca Maliq? Ja, këta tashti që një 10 vjet ju, se me kanë hup kvaçilin, zërish me gjetë. A përpara i kum gra gjithë, pi mas luftës kur e kum pru, ka si kum gra në për Kosovë. A menon që ende mundesh me i gra motorit? A, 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 bile kam qef se kjo është motor zotnio. Me farë guma ka, si të kerrit. Po, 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 po. po. Shumë, shumë i mirë, kom po ma dëmtu mekanikat këto. Se na, profesionin të Kosovë, asnjë gati nuk e zbatojnë detyrën që që ka. Lujnë, mekanikat, shumë keq. Mekaniki me kry shkollën fals keq, me kry doktori shkollën fals, e merr në qafë njerëzimin. Se s'di mi kqyrë si duhet. Edhe mekanikat qëto. Baca Maliq, po e shohmi këtu edhe një shej, një shej ndaluse. Po. Çka do me thonë kjo? Pse e ke qitë këtu? Kjo shej ndaluse na jemi musliman shqiptar. Edhe une në shpinë tonë, në shpinë e tij, në brekë shkurta nuk ve. Edhe te une me ardhë e kanë ndalushme, as se be pas kërkush. Pse du të me pas moral, du të me pas marre. Se kur të kqyrë, ty mu po vje kesh ti motre që e femën, po ti kur ta posh Cullakin e moshit pak tërheq e keqja. Edhe mu ku t'i shoh femrën tërheq po unë si kqyri, se tërheq pak. Edhe unë ndalume. Edhe unë e kum qitë qështu ndalume se merr dhe ndonjë herë. A të ka ardhë dikush ti këtu? A të ka ardhë këtu dikush ti kështu? Po, po këtu kanë ardhë do prej Danimarkës, edhe një përkthyse kanë marrë me veti, tha jemi ardhë kemi po qështu qështu në Youtube, thash mirë, mirë se vini. Tash e sa vjet, tha edhe një kem ndonë, po s'po del, pse? Tha unë brekë shkurta. E pse s'po del? Tha se ka po shenjë. Thash po se të hujt, do se ne kam të mira. Ata e respektojnë ligjin. A na s'e respektojnë. Thash ati i ka ardhë marre. Po thash, unë e du me shku me fol me ta. Kush ka i shku një i madh, ai Danimarkës, e këthanë për këty se thuj, na ke maqina që prejnë tesha, po sa i madh e kjeti s'kem që prejnë pantol, soj here, hajde. Tjetër herë nash merri pantol pi Danimarkës. Minze e kum shti mena se ish kon i moralshëm. Edhe m'shef ke komt aty kom kryq, ka unë që ke i zgat ke shumë. Tani edhe KFOR-i turk jem kom, në çdo tre muj gati vin, pej Prizrenit vin. Edhe i bajmë muhabet këtu, edhe ata më kanë lakmi thojnë hallall të koftë të ke musliman shqiptar për i me. Po dhe shqiptar më shkru në YouTube plot, hallall të koftë se fetar, kombëtar si ty s'kemi po. Po unë e falendoj Zotin se jo që jam i mençëm e dijun, po Allahi më ka udhëzu vetë. Edhe ma e lusi Zotin, shalla ma ka pranu edhe numrin më kom, lezeti i jetës ish me shku në Qabe. Allahu ja prun femna moshkët Kosovës, mas pari mu mësu mu fal, me bon punë të mira e me shku në Qabe. Se me shku pa u fal, pa bon vepra të mira, atje shkon kot. Po kështu kallzona për fund, unë edhe kamermani, a kena ardhë të gatshëm për me hi në shpi tone? Ja, ju, ju, ju keni ardhë të vesht, ju keni ardhë të mirë, ty Nuk po foli ma shumë ty një vërejtje sa kum tërhjek nga mue, nga mu si mun pas prind. Se vallahi jau du të mirët, jo ty, po krejt çikat t'Kosovës du të mirët. Edhe edhe ma ka pranu Zoti mu n'dua për çikat që kum bo, pasha Zoti me kish pranue. Se ku po shkoj çikat pi shoh ma mirë tash. Kallzom, kallzom ti mue, çka... Çfarë duaje e ke bo për çikat që do? Hajde, okej. Tregom aty duan që e ke bo për çikat. Po vallahi ato, nuk po them se pe baj baja shumë herë, se ku kum hi, do shitore e lira, Libiab, Eliab, edhe te Lujzat një shitore, një ka të çika, në Ferizaj do, çka blej sen aty. Mm -hmm. Sa herë hinsha, ja posha thejt e mlaj. Edhe hajt, hajt, atje ju lutë e Zot, Shtini menen e të rregullohen femnat, se e kanë shu rrugën. Edhe, edhe kështu në të pamit keq. Edhe kur ju mordh, pasha Zotin nuk jam tu bo hajgare, qato femna, 5-6 femna, që kum jo kërkuj me ime ble, ku i ki po se valla s'e dina u kanë gërdit, ti, valla në kërë, valla, e, e, edhe e, lus, e falendoj Zotin, ma ka pranu Zoti. Që çdo herë tjetër unë kur të kam ardhur me bë intervistë, edhe unë kam i hek thojt. E, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Po Maliq, faleminderit shumë për kohën edhe krejt thona që na e ke bo ti për neve. Faleminderit shumë. Nuk ka përse, sa herë doni edhe për qef hajde. A që doni me shku në Evropë, edhe kerri jam nashti na çon për i vjetër. A me kerri t'juve, që s'muni me gra katër leje marrë. Na i marrin një e kemi edhe tri. Te i shkojmë atje, dy na jesim. Ku kthehemi edhe dy, edhe shkojmë e kthehem. Pa navigator. Kaq kishte miq nga Baca Maliq, e falenderojmë shumë për krejt thonat edhe çka na ka shpalos brenda shtëpisë tij. fshatit të tij e deri në takimin e radhës, mirëmbetshi.